O, piçkë e sëmës. E vrava. Për kokë të plakës. Më në fund e vrava. E vrava pirin e kurvës. Bëj bip bip tani të qifsha robt. Mm. Oh, kjo është e mrekullueshme. Dua të them, është është më e mrekullueshme kur e vret vetë. Më kupton çfarë dua të them? Kështu të shijon me të vërtetë më shumë. Po mirë, atëherë çfarë do bësh tani? Ha. Nuk nuk e kisha menduar ndonjëherë. Kam ndjekur këtë zog shkërdhat për 20 vjet dhe nuk jam trajnuar për ndonjë zanat tjetër. Sa hap e mbyll sytë më ka ikur jeta nga duart. Mos u mërzit, do të dalë diçka. Në rregull, ja ku është torta jote me fruta, kjo është sallata jote, dy Coca-Cola jo, jo, dhe një Ne porositëm dy birra dhe një Coca-Cola. Oh, të më falësh shumë. Kemi një orë që presim këtu. E di, të kërkoj të po falur. Po çfarë leshi është ky? Po më fal, të qifsha motrën, më fal, të thashë një herë. Mos do që ta marr dhe në gojë që të jesh më i lumtur, ha? Nuk e kupton që unë po kaloj në krizë me këtë punë shkërdhat thu, më duhesh edhe ti tani të m'i qish karin. Willy, je i pushuar. Mami dhe babi, ja qifsha robt, më falni për këtë. Dhe papritur më lindi një ide. Më në fund e kuptova se kush desha të isha. Dhe u zgjidha menjëherë nga katapulti dhe ja ku jam. E po sa mirë paske bërë. Ha, e di, e di. Dhe tani po pate 45 minuta të lira, më lejo të të flas për Zotin tonë Jehova. O qia robt.